Më 25 mars 2022, Gjukata Tiranës njohu kuvendin e një mbëdhjet djetorit 2021 dhe ka registruar statutin e rritë të partis demokratike i dalë nga i kuvend. Kujtojmë këtu se kuvendi një mbëdhjet djetorit vendosi shkarkimin e kryetarit të partis demokratike i lurzim basha si dhe kryesisë partis. Një ndërvendimet ka qënë edhe ndryshimi njenit të statutit i cilësuar si neni basha Ata kanë kërkuar që nëse kryetari humbë zjedit lokale, të zhvillohen zjedit për një mocion mos besimi, në rast se humbë zjedit e përgjithshme të japë dorheqen, po kështu në ndryshime statutore të këti kuvendi, lejohen edhe fraksionet. Ndërko, pas vendimit të gjukatës të tiranës, Enkelej Dali i tha se do të ankimoj vendimin dhe qështja përfundoj në apel. Mëtej në muajnë prill 2022, gjyqtarja Blerina Muqa pranojë ankimimin e nke lejt dali bejajt kundur vendimit të shkallës së parë, që njohu statutin e dal nga kuvendi një mëdhjet djetorit. Por, që ndodh, ndodhë, tashmë beteja për logon dhe vullon e partiz demokratike, po zhvillohet në gjykatën a apelit, e cila ka pranuar jo vetëm ankimimin e grupit të bashës, kundur vendimit të gjyqtarit Agron Zhukri, por edhe ankimimin e partiz demokratike, kundur vendimit të gjyqtares Blerina Mucha. Ga tjetër ka edhe një detaj, ashtu si kurse e shikojt edhe në dokument, ditën që njëse dosja e partiz demokratike në apel, gjukata e tiranës vendos të ndëroj praktikën, ankimimin e Ali Bejajt i binte që ta shqyrton të i gjyqtari i zhukri si pas këti vendimi, por si pas të në asë, është mbajtur dheri në momentin që dosja e pareqitur nga rritë e melimit të shkonte në apel. Ndërko, partia demokratike ka kërkuar shkarkimin e i së gjukatës të tiranës Blerina Muqa, me antë të një shkrese, partia demokratike ka kërkuar nga inspektori larti drecis Artur Metani, jetimin e i gjyqtare Muqa dhe marin e masës së pezullimit nga detyra, duke i kujtuar se i komisioni rrithem e limit është i vetëmi institucion që drejton partin demokratike. Partia demokratike akuzon Blerina Muqën se në kundrështime ligjet dhe praktikën ligjore, ka pranuar një padito e nkelejda libejajt i cili nuk ishte as palë në qështjen për të cilën kërkon pezullimin e vendimit të gjyqtarit agron Zhukri, i cili ka njohur Komisionin e Rritëm e Limit si autoriteti zyrtar që drejton partin demokratike deri në zjedhe në kuretarit të partiz demokratike, dërsa pas zjedheve të 22 majit, tashmë partia demokratike ka edhe kuretarin e saj,